the flame, you'll be set to do by cracky. And then Lucas Bond. Me taksi goma, rani bicikle dhe rrugën ma. Në tjetër qytet, portën trokas, kur ti nuk e pre. Mbrëma. Ja ku jemi përsëri ne 3x23. Bashkë me mua është Edrini, operatori i zërit. Dhe kameramani Ariani. Atëherë për të testuar një pikë sot ne kemi zgjedhur një qytet të veçantë me histori. Sa për informacion, po ju them që ekipi i futbollit të qytetit quhet Beslidhja. Kurse nga ky qytet ka dalë polici më i gjatë në botë, 2.20 m. Unë besoj që ju e merrni me mend se po çfarë flasim. Bëhet fjalë për qytetin e Lezhë. Ndaloa më plak, ndaloa. Tani, sa mik pritë si jeni juve të na... Në mik pritë... Shoqëroni deri në qëndët Lezhës, su e kemi shefin sot? Në mik pritë, në kulë mërë, por atë shkodronët një fënë për atë punë. A ka dritë autobuse? Në nuk që nëjësim. Janë qëndët Lezhë janë simpatik, gentil me juve? Pranushëm. Pranushëm. Qëfar do e ti që të kishin ata që të quashin jashtëzakonisht mirë? Me kanë si shkodronët. Është e vërtet? Ja. Deri në qendër mbritëm shumë mirë, fal gjentilesës shkodrane. Tani le të testojmë gjentilesën lezhiane për cilën dhe kemi ardhur. Le ta shohim. Mbrëma. Mbrëma. Si jeni? Mirë. Si kaloni? Mirë, rrit. Ne jemi nga emisioni 3x23, dhe vini me Drini, operatori Ariani, nga Vision Plus. Edhe jemi në Lezhë për testuar mikpitën lezhiane. Po. Sa mikpitës janë lezhiane? Janë edhe këtë 3x1 prit, gjithë drejtimet. Atëhere, unë dua t'ju testoj. Testoj? Kjo ishte qëllimi, sepse këta qunët janë... Këta qunët janë... Nuk ngopën. E janë lovë. Edhe jeni pari që po, hasim me qytetin e... Ordra vazhdoj. Lezhës. Atëhere. Nga 2, 8, 3, 4, 5, sa doni 2? Nga 2 mjefton, apo doni 3, sa doni 2? Sa doni 2? Kreve, kjo lupësit më të madhë. E, mu do majhësh me 3 qofte, e? 4, 5. Nuk shofin gjë këta. Hani nga 2 racioni, këtë nga një. Jo, këta nuk shofin gjë. E kështë regullë njështë. Rofsh. Dhe zhjant i ke kërë vepër, aty o pashin vjetë. Mirë mbroma, qëfar me ndoni? Janë lezhjanët mikpritës? Janë shumë, janë gjithë shqiptartë, jo vetëm lezhjanë. Egzistojnë akoma të kjo traditë. Ashtë në gjikë zvogëllu, pa, po prapë se prapë qëndronë, në themel tradita, e lezhjanët tradita si ka qenë gjithë mojën e gjithë shqiptari. Me ndoni që lezhjanët janë vërtet buja? Mendoj dhe jam e sigurt. Rrofsha, rrofzohem. E një bo mirë si keni arë në Lezhë, mi po vlerat e Lezhë. Unë nuk duket në e gjahëm problematikë në Lezhë. Lezhë është një vend i qetë, ka kënë gjithmonë i qetë, edhe qëndërën prapë. Kaqë. Nuk ka probleme,
Pashtu në dalin njerëzit pa punë, kap reforma, ngjelen pa punë. Faleminderit gjithë mirat. Natën e mirë. Edhe kapela na shkon një sol. Kaçures për kaçures, shikoj. Hop, e kemi tërë. E tërë fare. Të drokaste këty, të kërkoj të flej, një biset të dy pa kraki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kemi 18 mundësia, dhe më dhe leta provojmë shumë në në trastishme. Ku të dali? Ku të dali? Brazilia. Po flinë gjumë, shumë në rrësë. Nga kanë pamë duket nga dritarja. Së përgjithi. Ta është kapeli se më si duket, shumë kapeli duket më si ka obrë. Më trëmbë. Mi mbrëma. Si jeni? Mirë. Si kalone? Mirë. Ne vejemi nga emisioni 3x23. Misioni cilit është të testoj mikpritjen dhe bujarin e lezhjanëve në këtë rast. Po vonë, keni ardhur po. A janë lezhjanët bujarë? Kena bledhe ushimet. Hajde një gotë raki do bëjmë i tapë, alese në gafën gjande raki. Pa tjetër. Raki e mirë, bu? Raki në thotë sa të dëni. Mi mbrëma. Që shkjo për gullushe, për gullushe? E shalë. Ideja është... pikërisht testimi i mikpritjes i bujaris lezhjane. Edhe mënyra që kemi zgjedhur është pikërisht spontane e pa parashikuar, sepse mendojmë që është mënyra më e mirë që mund. Mendoni ju që vërtet që lezhjanët janë bujar? Lezhjanët kanë vënë edhe prova që e kanë në shpirtin e tyre mikpritjen, bujarin, respektin për mysafirët edhe për këdo. Mjafton të kujtojmë vetëm vitet 99, kur lezërta nga Kosova ishin në krizë, lufte, edhe në familje lezhjani janë strehuar shumë kosovarë, që është masive ajo për ju, po në vazhdimësi lezhjanët kanë pritur, kanë përcjellur, kanë treguar bujarinë e tyre. Edhe vazhdojnë të ruajnë këtë lloj traditë. Një lezhjan, çfarë vështirësi që përballon në përditshmen e tij? Shumica e lezhjanëve mendojnë shumë në darkë se ku të shkojnë nesër. Sepse nuk e kanë të garantuar punën e tyre. Veç shumë prej tyre e sigurojnë punën spontanisht. Spontanisht do të thotë do dalë, do kërkoj punë, gjeta punë, shoqërisht e gjeta. Sepse nuk e ka të garantuar. Por ashtu punojësit që janë në institucione shtetore. Ke menduar ti që në klasën tënde ka ndonjë bukur, një bukuroshë që ta ka marrë mendin, por nuk lë të lexosh fare. Se mendon për ata. Mos më ka thënë. Po ta nuk i vëndë të prindërve, edhe nuk ka për të thënë gjë sot. Po unë do të desha mua të më kushim vesh. Please. Qo se ka në një të bukur. Bukur ka në klasë, për nuk... Që në ty, që e keti mikrofë. Ja, që kam fiksim jo, sepse kam shumë vjetë që rime shtë. Qëtë fiksim një po fiksim, një po fiksim mund kemë në, po pse në klasë tim. Se ka në klasë, se ka në klasë. Nuk e di. A, ke klasë. Se ka më tjetë fiksim një. Nuk kemë, se zë bënë klasë në, ato që kam klasë i kam shohë që prej vitet. Falem derit, e? Mi si u gjetëm. Ate e një dolli për familjen tuaj. Faleminderit. Kuva? Kuva. Pasi, jetë një, si pasi. Ju do në thonë që mikpritja është mbarë shqiptare, nuk është vetëm lezhjane? Normalisht, unë kështu e kuptoj. Unë gjithë, në çdo vend ku shkoj jashtë rrethit në për Shqipëri, kur kam miq që njerëz mikpritja... Po kupton. Është traditë në Shqipëri mikpritja, sidomos për japancit. Unë për shembull ty që s'njoh.
Pas se keni probleme, jo se ishi televizioni, më duk si elektrik, nuk thash që halli keni probleme. Zakonisht makina duk nalohen natën. Ne këtu do s'presim. Me taksi goma, ran bicikle dhe rrugën ma, në tjetër qytet, por të do të rokas, ti nuk e pret. Mbroma, si jeni, mirë, si galoni. Ne jemi nga emisioni 3x23 dhe jemi në Lezhë për testuar mikpritjen e lezhanëve. Ju jeni lezhanë vetë? Po. Mundemi të futemi? Si ta keni? Faleminderit, faleminderit shumë. Mirëserdhet. Mirëse gjetëm. Faleminderit. Kuzhina më e vogël që ka pa njëtën time, e më simpatike. Këtë kemi adaptu se ka qënë tërë balkoni këtu, kam shkurtu balkonin a ne, arkitekte vetë. E ke për jasë zakonishë më përë, ju jeni arkitekte vetë? Jo, jo, jam profesion financiere. Financiere, interesante. Po ju si e pini kafe? Me shumë. Me shumë? Ja, si që më vetë pjellë kafe. A, mendojnë që e ambël? Shumë ndaj. Shumë mendojnë, po tjerë si mendojnë? A me ndonë tjede që ju jeni ka që nëmbër? Në pamjet ja të parë, ja. Ju duke me egrë. Pastaj. Jo, duke një që një femër simpatike dhe e butë dhe e kultivuar. Që që detyrimi që jeni nëmbër. Si e tonë juve këtu? Një të vetë me qunin. Sa vjeqë është qunin? Qunin është 17. 17, është në shkollë? Në vitë të tretë. Lëjtë të dytë, këtë është një lëjtë. Gjimansë. Që jeni vetëm? Më falë. Bashkëtim ka hunë jetën një aksident pra 5 vitër. Dhe... Kështë jetëa. Do më thëmë për juve, për gjithë një partner të ri. Êshtë një opcion për ta përmisuar jetën tuaj, apo ju e keni... Shirë nga ideja, dhe më si të nuk e mendoni fare një partner të ri. Unë nuk e mendoj. Por jetën unë e marrë e jetoj si të me vijë. Po ju jeni shumë ere që mos me ndoni për një partner. Si të se kuptoj, ka mundësi që një femër ere, si ju, edhe e bukur, mos me ndoni për një partner. Kjo është qështë e mentaliteti, apo ju jeni e imponuar nga shëqyria, që ju nuk mund të ta bërë? Për mua nuk është e mentaliteti, sepse unë nuk pragjikom nga kjo, sepse femëra dhe ju është, do t'i rrje një pati ose besnike, një beset dhanë, ose si që kanë pas për para. Nërsa unë janë dishka ndryshe, nuk e kam problem. Por unë e marrë jetën si të me vinë, si e jetoj si të me vinë. Por unë e rasti, më varet se si. Nuk është që jam e... Por prometin e më përkushtu idealit, e dukimi idealit, rritjes idealit. Keni të dashur? Të dashur keni? Apo nuk doni të thone? Apo keni frikë? Ja, ja. Ka qëllu që të keni pas një të dashur? Ja, ja. Për arsye nderja, apo për arsye... Ja, ja, nderi. Cile është arsye? Apo nuk është dhe rasti? Êshtë dhe rasti, s'mi. Nuk është dhe rasti, po. Dhe shumë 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 Mi më bërma zonjë. Një mërma. Ne jemi nga emisioni 3x23, nga televizioni Vision Plus. Dhe kemi ardhur në Lezhë me një mision për të testuar mikpritjen e lezhanëve. Me me në një palata tjetër si të këtë shpia private, kam shumë qenin e kam shumë punë. Me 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 palata që e ke drejtë me të hapë dhejë, në më kumë të... Po është me bugu kjo me qenin. Ne mikpritjen jeni se... Familja e mjekut pret të smurej, pret të qështë ju sjeni për smurje, qështë për biseda keni familje tjera. Unë kam kamerat atje dhe pashë ju po filmonit, nuk është mirë me filmu. Nuk po filmon, jo, drita është, sepse... Mirë dhe mirë, regullë, unë kam kamerën dhe gjithë shka me shëmë ati ke shpia. Po, absolutisht. Edhe kash, mirë kuptimi jo, në kash. Pa dyshim. Jo, pa burat në shpi, s'fusim njërë se... Kash është, besoj e kuptoni edhe shpitu. Shumë falenderit. Natën e mirë. Mirëmbrëma, ne jemi nga emisioni 3x23 dhe do të testojmë në Lezhë mikpritje lezhjane, bujarin lezhjane. Po juve si me ndoni për veten tua, jeni ju mikpritse? Po, si jeni. Ne me nga tërvoqi kjo, sepse
pam të karacën, pam atë shallën e bukur shumë e sytë, e pam kjo. Unë e kam e mërë mirë. Unë e kam e mërë mirë. Zohë, unë e mërë mirë. Dërbete? Aty jetoj, kam shpinë, këtu kam një biznes që punën gujeje me kore të dhejë, si përkësha. Do të paga shumë për të prezentoj me jetën shumë. Mu të edhe një sy? Po, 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 pa problem. Po ju me këtë biznes, si familje, është e mundur tonë, ja dini në banë? Qikar, kjo punë është edhe me mestine, po për me për juve. Po, për mos të mburë, falë ti biznes, ne kemi jetës për para. Do, thënë shumë, në kjo me po. Ka, të në ndërëjë sotë më në. Ne du mi kafe sotë. Sot e du një kafe në? Du një kafe? I kafe sot, në qështë që kafe të mirë. Kafe të mirë? E i shek, ama ke i shek? Shek? Apo s'ke shek, se du eshi vetë me lexan që s'ka shek. Sa shek e du një? Pastaj një ark me shek duha. Kire të ti? Tirani të? Jo, për para. Tirani? Lugë jo të më pjetën dirani. Vërte? Unë jam ekstrem, jam njëzak njështë thjesht, shikot. Jo, jo. Kam marrë me vopat më thjeshtë që mund t'i imaginosh. Shikot. Nuk kam pas pretendime për të bërë lukë. Mentalitet, jo, falë, si. Kjo nuk është thjesi. Kjo është fantazi. Nuk ne e qiti kafe, në? Në ta pa tjetër s'doli kafja. Ashtë gjithë mirat. Jo të vim në orë një vetë natës, dhe i themi, okej, okay, tani... Kemi nevojë të hamë, se u lorë. Për kafe rrugulloni me grunë, se më s'paj kafe. Dhe shu të bimë matë. Vëtë nga iket. E, është ora 8 të qerek. Imagino sa herët. Nuk ka këm njëriu që qekullon qytet. Broma, si jeni? Mirë, si e galoni? Mirë. Ne jemi nga emisioni 3x23 edhe jemi në Lezhë për testuar mikpritjen e lezhanëve. Dy pyetje këtu të shpejta. E para është, a janë lezhanët vërtet mikpritës? Shumë. Dhe dyta, sa mikpritës jeni ju që të na prisni ne të tre? Edhe ne na shumë mikpritës në mikpritit tash. Seriozisht? Patjetër. Jeni të mrekullueshëm. Ne në fakt të trokitëm këtu sepse na pëlqeu shumë shtëpia. Edhe tham që na provoqim në fakt. Na u duk shumë interesante këtu. Mirë se erdhët. Unë jam pensionist, gruën e kam pensioniste. Djali punon në taksi shofer. Nusja punon në lishan. Me punën. Kalot. Janë të përçarë lexhanë? Janë të ndarë me partitë. Ka të fillu të shinjekun cila parti mu më favorizonë. Favorizonë. Ska më ideale. Eko, eko. Vdishin idealet. Marroj e aponë. Ta një partia... A e lufton, kjeta vjen të shqeto. Jam në partinë demokratike, po, jam mirë. Jam partinë... Ku të futëm? Futëm në partinë demokratike. I gjeni që këpunë. Të futëm në partijin social, që është një partija e metës, leseja, gjenë sa dhe në punët, levizin, nga një kraun, kraun tjetër. Jo pse donë shumë partijin, po dëmë gjithë dhe një punës, dhe një punës, këto nuk në pëlqenë një kështu. Njeri u do të rinë të të pozicionet e vetë, po tjetë i nërshumë. Si sa i ndershëm mund t'jesh kur nuk e asnjë mundësi për të qenë ndershëm? Apo duhet të sakrifikosh jetën për hir të ndershmërisë? Si ç'është problem? Ja vlen. Është e vështirë kjo punë të realizohet,
por mu nuk më pëlqen njerëzit që lëvizin rrat. A të bëj një pyetje tjetër? Po, po. Gratë lezhjane, kanë ato të drejtë fjale? Sa respektohet një grua në familjen lezhjane? Edhe unë do të zonjat na thosë diçka. Kanë ato vendin që i meritojnë në shoqëri? Në lezhë, si lezhjant e vjetër, ashtu e lezhjant e ri që kanë ardhë. I kanë lanë një vend shumë të mirë grusë në familje. Gratë, ja shikuj të gratë në nësikë në familje. Të bajtë gratë lezhjane janë të bukra? Jo. Jo, vetëm që një gratë bura. E në fisnike. Shumë fisnike. Dimë në rritmit, me duku fëmit. Edhe... Unë i gjotë dhe fjallën në familje. Po kur... Ja, kur themun që gratë lezhjane janë të bukra, bëm për shqive kjo? Për keq? Ja. Dhe birin e kemi krenëri. Ne kemi qef që djalit i gjejmë nusë të bukur. Po. Ti të ketë në familje. Ne kemi krenari që një vajzë në rritet e bukur në familje. E të shkojnë një punë si Alesja. Ku kemi në qësa? Alesja. Këndon Alesja? Këndon, është vajzë, është me dhjeta, me të gjitha, në këtë dinë, kështë kemëson shumë. Sa të bukër e ka ato dy dhëmët? Qësë, si ka ato dy dhëmët e fare, e ka shumë mikrë. A kjo është mikrë e vërtet? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Lezhë! Mirë dita, si jeni, mirë. Shiko, ne jemi nga emisioni 3x23 dhe kemi ardhë në Lezhë për të testuar mikpritën e lezhjanëve. Edhe ideja është që ta testojmë atë duke ju kërkuar juve një gest fisnik ose zëmër bardhësie. Atëherë, kemi me kos, kemi me gjiz, kemi me qep e mish ose me qep sade, si thonë. Ka të ushti, ka me ndonë të që shmendi. Gjithja, falemdej shumë. Do të androni të Lezhën me një qytet tjetër? Ja. As me Balqin? Ja. Lezhëa ka marë bukurin e mirë fort. As njën në bodh. As me Balqin? Me as njën. Ja. As me Balqin? As me një. Ja. Qfar probleme që ka qyteti Lezhës për ty si nëzën se... Çfarë do doje ti të ndryshoje në Lezhë? Nuk e di, si çdo qytet tjetër ka shumë probleme, normal. Nga vetë njerëzit se si organizojnë. Tati. Por marrën me çunat. Si ke punët? Të duhet. Jo, jo. Të ngacmojmë? Tash gacmoj si femra jemi ne, po. Jo. A do të thoni një femra ju duhet ngacmojmë, ja? Normal. Po mos ngacmojmë shumë tas janë çisi janë. Po mirë, a do të bësh bujarë me letit në atë rrushë që ka? Që ka në gërë me letit në atë rrushë që ka? Duhet merin që vetëm i hikën e thotë që nuk do të dalë i fare. Edhe është një femër e bukur fare, është shumë e bukur, shumë fisnike, për nuk t'i përqen kamera. Nuk di që ka për madhe, si t'ja bush më nuk e di. Bëm faqet kështu. Zonjat janë pak më të tërhequra këtu. Nuk e di pse ndodhë kjo në Lezhë. Që sa i afrojmë një zonje, largohet, thotë, nuk e di, ikën për shumë. Ja, burra gjelos. E vërtet? Ka gjelos janë burra? Nuk janë të lirëshme. Nuk janë të lirëshme. Sepse këtu opinioni është shumë drësh. Po pse, që ndodhë? Po dhe qyteti tjetër. Sa shëtemet, marrin në përgoj. Nuk mund t'jesh ajo që je asiherë. A janë lezhjanët? Mikpritës dhe bujarë? Shumë. Edhe më mirë se shqiptari në asë një vend botët sa. Jemi apo si jemi në lezhjanët mikpritës? Jemi apo si jemi? Oh!
cili është personaliteti më i njohur në historinë e Lezhës? Mark Marku. Historian ka këto? Edhe i njohim, për pak a shumë ne kemi Hydajat Lezha që quhet, ne kemi Varrën e Skënderbeu që e majmë kujtim gjithë jetën, edhe brez mas brezja kujtojme. Qa të më? Pasha Zotin, me trejt. Indjeri nësë gjithja? Gjersh Fishta. Më falë, po nuk jam përgatitur për intervjist. Si mbas jush, cili është personaliteti më i shquar lezhjan në histori? Ai që punon për Lezhën. Me taksi, goma, ran, bicikle dhe rrugën ma, në tjetër qytet, portën trokas, kur ti nuk e pret. Kemi tre për një strejt, një aventurë e re, ti ku do na ken. Kemi tre për një strejt, një aventurë e re. Si, ka fshe krymë dy? Po ku ka fshe krymë dhe ku ka dhëmë? Kame, kame! A kape gjo pleko? Ska gjo fara? E, u bot 2 orë që po gjumë në tu Arjan. S'po kapim gjo këtu neve. Që na the, këtu bëhet nami, thet, vje vetë peshku nga mbrapa, thet. Nuk është peshk legje kjo Arjan. Nuk është mikpritës. Oj, zoti shpis, a don miq? Jemi ne, tre për një stre. Oj, zoti shpis. Pa të njërë, në duke se kemi shansë. A don miq? E hapur në. Aha, a duke a gjithëm i dertë hapur. Hajde. A të bëj një pyetje? Po, me gjithë, dhe se di. Si përballon jetën këtu? E, shtirë shumë. Përshtirë? Shtirë. Aha. Në punu ofert, me desht me jetu për nësh majove. E dhe jetoni këtu me familje, në si? Po, kam grun, kam dy fëmi, kam vajzën, klasë 3, kam djalin 4 vjeqë, kam mund të shkon në shkollë. Po po. Klas 3. Po. Ka një shkollë këtu apo po shkon në qytet? Këtu apo. Me mësues Hanin. Aha. Mësën mirë, deri tash kam mësu mirë. Po shumë mirë. Shteti, shteti jashtë kam dot. Po ju si e përballon dot? Si është burimi i efektivit? Tanë me forcat tona. Me sa merren? Unë merrem faktikisht tani edhe ime deri tash. Me bakti. Tu vika herë, e pa pagla. Sa mua është në ka? Këta janë të vete, janë një avet. Një avet, ta? Po, një avet. Një avet. A dalim shumë një qabot. Të rola. A ke hurma? Ua, kapë. Po, ati, lejëm se ka se kapë unë. Kapë! Kapë! Njemi mua dërë papirë. Gjithmira, shumira. Hello shumira. Ju pafshim, faleminderit. Ne jemi 3 për 23, një emision në televizion Vision Plus dhe jemi në Lezhë për testuar mikpritjen e bujarinë e lezhjanëve. Mendoni që lezhjanët janë bujarë? Shumë bujarë. Dhe mikpritës? Shumë. Ju vetë, sa bujarë jeni? Pa, sa është të me lezhjanë. Ne kam shumë bujarë burim.
Jo, ka qenë shpi shumë e lartë, por ne kemi rregulluar, dyqanet edhe shtëpia është shkurtuar. Ju vetë mbeturinat, i diferenconi? Pra sepse në Lezhë është një sistem unik në Republikën tonë në Shqipëri, që mbeturinat diferencohen, pra veç organiket, veç letrat, veç plastiket. Ju respektoni vetë këtë? Ja, se nuk e një kotë. Shumë rrallë. Ote, për qa vlenë kjo sistem? Shumë rrallë. Se kjo do, ti shikoj si janë dhe shikoj si kanë bë ato kushtet e blerave. Ndaje ti bëje këtë punë si the ti, ndaje plastikat veç e këtë, do t'i fushin një qese. Provoje, futi ti plastikat një qese kreshp, ata zene a vrima ku a hapa ty. Provoje, në kam provu për vetën time, se ne kemi ashtë punësi për ta bote, në dy vetje në shpi, tre, me bëgjit mese. Edhe e kena boj një veprim t'il, kena shku mi fut mrena, nuk i zene ajo, shqip e vrime si kënë, a, veja pa të dhemu, pa e pa ata shqip, se e kena provu. A, të e dërru mi fut gjitha grumë një vend. Mendoni ju që kjo është problem? Po du diçka, ai që ka bota, du të ti bëj provë për para. A e zeni se unë nuk do të fusë një shishe, ato në qese, një shishe vetëm. Unë do fusë 2-3 shishe që ditë tësë. Po pëse nuk i shtypë shishet? Po mi qa shtypën ta, plastikja. Nuk shtypën në këmë se në pak vënd. Po, nuk shtypën plastikja. Ja. Plastikja jo, shtypën kanacet, po ata që i mdelin ato. E plastikja shtypën ja, në pak vënd. Ja, absolutisht. S'ke që mi shtypë kësaj, nuk shtypë. Kur është bosh, po? Bosh e aja hekim në kapakur, shtypë të i plastikët. Ja, u shtypë. Shtypë, për qa pra, he? Ja. He, që do bëj? Po, a do vute në 2-3 se, ose te një qese, nuk e fut dot. E zë, po më në. Ta shë, a punë për me krypun? A për me zan? Jo, s'du me të rrë. Jo, për me zonë, thëmë, pëse s'ke mo një kamerë matë malë ti bëmë filmu? A kuptan atë kuptin e saj? Jo, dua që të provokojë pikërisht arsyen. Jo, arsyja, a je ti ai që merë letë për atë, për pastrimin e komunalis, apo e marrun? Unë jam... Ju pagoni taksat, sepse... Unë pagoj taksën, pra. A ti e bëja pra për smarit, ti, se unë të tafus... Po pëse një një zërë për këtë, se kjo është mërë në bashki? Ku ka bashki? Qarë bashkine e qytetit. Për çfarë? Pse kanë provu ata? Unë i kam pa, rastësisht i kam pa Belvika 10 vjet, 15 vjet në shohin, i kanë bërë edhe provat, një ata janë kazanë ata. Nuk i zën më shpirt. Nuk i zën. Besoj se skepse absolutisht. Jo mori çfarë shkoi gjë atë ti, u spatëm për diçka që mohet mori s'po shkojmë e shohim. Ne po themi këta që është para shtëpisë. Bëjnë më të lehtë gjërat ti popullit, bëjnë më të lehtë gjërat popullit. Populli dash e pa dash e do shkoj në atë një tjetër qytet, botën trokat. Nga vizioni. Largoni se nuk i diet. Tani du të ullë kraun? E pe, e ngritë ashtë. Jesë të tako! Jej, ma. Bravo. E kisha fiksim e realizova. Më prisën pantalona, shiko. Po ku në traktorë? Lev! Këtë du shkoma e kërë traktorist. Me taksi goma, ra një bicikle dhe rrugën ma. Në tjetër qytet, portën trokas, kur ti nuk e pret. Sa më në shkosh të aeropa qipsi burrave? Se këtu se përndot, është e grave këtu? A. A, ka dhe aeropa qipsi burra, është të më dhe. Ku është kjo aeropa qipsi burrave? Shtë të ofër, mësë palatit atë. Po, do këthem, mësë falat ku? Mësë
Nga se ti palati. Nga kjo krau te. Po do t'i heqë to, do vesh që tjetër në dërko? Në atë një parë në anë atjera. Rovës. Drita nuk shumë e ndërë. Mund të rovës edhe pak orën, beso është mekanikë, ha? Po. Oke, shumë e ndërë. Është roba qipsi e tretë që neve trokasim. Po. Ti po në qëlluan roba qipsi grash. Nuk qepin pantalona burash. Dhe është një armë madhe. Ta, që bërë. Së është problem. Edina dhe shumë mirë, se tu varë. Spra, gjithë do të brimë. Shiko, unë jam specialist për këtë punë. A të gjejmë brimë? Që dhe pas yse ku vje puna e gjejmë brimë. A se a lëllë së një një shkëmë. E shpëtuam derën sepse i qepo pantalonat. Shumë faleminderit. Mund vjen keq që do e shtosë edhe këto më shkonin mirë. Do sa shifemi në darkë. Po. Po që më the që kam Damijan rakije. Po, bëjmë vim galla. Okej, dakor. Pa kraki, ende nuk është bon. Me taksi goma, vani bicikle dhe rrugën ma. Një tjetër qytet, portën troka. A do gëzuar e mirë se erë. Gëzuar, mirë se gjithë në gjithë. Mirë se erë. Mirë se gjithë, gëzuar. Mirë se erë. Mirë se erë. Gëzuar. Ka fëmë në shko. Të të filmoj pak më të kërcesh? Shqe. Ama. O se filmë dosh. Vetëm për mua të dosh. Do të fikim kamerën fare. Do i themi ati Arjani Budalaj, ishe kamerën, se kemi tur. Ha? Në regull. Në regull? Ta eqim kamerën? Se doni. Jo, për ty e kam, që të kërcesh aratë. Jo, kjo e me kamerë këndu. Ate, do kërcesh aty, unë do të filmaj. Unë do të recitaj. Shqipnia, edhe Hana do t'a di, edhe Dili do t'ket pase, për qak sa rokullie, si Shqipnia i dhe nuk ka, shko nuk plunit pra Shqipni, ngre balin si mërtnit, se me djem që rok t'in gji, nuk mund t'u esh jo romnish. Po juve thatë që kemi dhe një djale? Po unë kam tre fëmijë. Mhm. E një djalën e kam të mallin, edhe kam dy gocat, më sëni. Djali ka pas një histori, nuk ndodhë këtu, përkohësisht ndodhët në Itali. Mm-hmm. Ai bani një zgjedhje tjetës, ashtu si e mendoj. Ishte në shkollë në gjinas në vitë dytë, para 4 vjeqë. Mm-hmm. Edhe shkuan një ekskursion me shkollën në Kroaci. Ne, duke pa gjenë ekonomike, ne nuk kishim mundësi për ta qu. Me merë daja i vetë në telefon, Edi më thotë mu, pëse se lenë marjen, thotë, shkojnë në Kroaci, thotë, me shkollën, thotë, se. Aja është i ri, thotë, më varet kur ti delë mundësia me pa në herë, thotë, jashtë, thotë. Mm-hmm. Doli rasti, dali shkojnë edhe i, si gjithë shokët. Por unë i thamë, nuk kam mundësi, thashmë për ta se s'kam letë. E ti si adhion, thath, një 300 euro, thath, njëse djallin, sa gjenama, se daj nga shumë. Mm-hmm. Dhe njësa, për në Kroaci djallin, në ekskursion. Atje në ojë që dhja, daj e vetë, vjenë bënë sakrificë nga Italia, edhe e merë qunin ilegal, mm-hmm. edhe e zjarë në Itali. Sot e kësa e ditë? Sot e kësa e ditë e qunin është me letra, është 4 vjetë, në Itali, po non. I lumë që në duar të antës, shumë faleminderit për mikpritin. Ashpet. Pipi godra aki. Ki parasi që ne jemi shumë të lodhër, dhe në kemi shumë orë që bretë në qytetë. Po qefi ma dënë menet shumë me ju. Krenësia shumë matë. Ta gdhijë gjithë natën me ju. Po ne gjetëm një misi këtu. Kur të doni, për me fjetë, e keni godi. Shumë dhe me bukur. Edhe të dyja motra të tu, aha. Sa bukur flie të një. Je čuti me? Je mrekullueshme. Lëshin duart. Gjithë mirat, faleminderit shumë. Kalofshi. Respekt, faleminderit.
Ultita, ultita. Mirën regull. Regull, faleminderit shumë. E rrofsh. Shiko, ne kemi artu, jemi nga emisioni 3x23, nga Vision Plusi, televizioni Vision Plus. Po. Edhe si që thash, për testuar mikpritin ja. Ba, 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 si e jemi. Bujarin e... Si jemi në legjant mikpritin. Bujarin e legjant, vishan kasht mirë, kasht bukur. Pushteti vendor këtu, a është në regull me juve? Në regull me politikën, si jo. Keni pak nësi, apo? Pak nësi? Falë. Sa të dush? Sa të dush kena? Për shumë? Për shumë, se i kam... Jam veti 7 në shpi pa punë. Po. Kam 2 djemët, po. Pa punë. Nusën pa punë. Djalin e djalit pa punë. Të gjithë me i fjallë gjithët pa punë i kam. Një këtu që jemi, edhe këtu s'na lejnë rahat. Ato poliste bashkisë. Qonu tash, qonu më sënej. Prej ka shatë bukë. Kam i pension 80.000 lek marë në mujtë. Kujtë tja diftosh 80.000 lekshin mujtë. Do më thonë nuk ka probleme si qytet. Ja, ja, ja. Qytet i qetë. Ashtë popullë i qetë në Lesh. A, shumë. Vritën njëni me tjetër, hajtu la marë, me ne s'ka kush punë. Berber në shtu? Po. Si? Ti pa një në mojt i letër në mëjli zero. Po. E mi a put për zërni. Qa mendimi ke për këtë kryetarin e bashkisë? Kryetarin e bashkisë është tip i kosh, me fjallë. Është modern, ne? Është i kosh, po. Jemi pa pamë. Ka zërën si Arafati. Arafat, pa. Fishka që e të vërë. Për si dhe një që e kërën. Ua, të dhe një. Për manë që kërë? Qare e rësot, ah! Shumë falem dhe e. Unë ju falenderoj që keni zgjedhur Lezhën, pikrisht për të implementuar një projekt tuajnë të tilë, për të verifikuar, besoj, një nërë traditat më të mira shqiptare, që të është mikpritja. Jom kot, besoj edhe Gjergj Kastrioti Skënderbeu, në vitin 1424 zgjodhi Lezhën, pikrisht për të realizuar atë paktin e madh midis princave shqiptar, për të filluar epopen e historisë të luftrat kundër turqëve. Zgjodhi Lezhën për shkak edhe të një tradite mikpritëse që ka patur qytetaria lezhjane që në atë kohë. Do donin? Ta mbyllim këtu të gjitha aventurë dhe ne kemi menduar që të propozojmë 3 çmime. Cili është çmimi që ju mendoni që meriton qyteti Lezhës për mikpritjen? Normalisht mendoja që të merrja çmimin më të lartë, më të madh. Por cili mendoni ju? Ashtu. Unë do doja çmimin e artë. Edhe çmimin e artë sepse edhe neve ashtu kemi menduar. Që që largomi vërtet të shumë të knashur me çmimin e artë. Është i merituar plotësisht dhe do donim që këtë çmim ta vendosim, ta vajmë në një mur. Në vendin më të dukshëm, sepse këtë normalisht nuk e fiton kryetari i bashkisë dhe këtë e kanë fituar qytetarët. E kanë fituar qytetarët lezhjan pikrisht me atë mikpritje që ju kanë dhuruar. Mu më vjen mirë që i fundit qytetar që ju kontaktoni nga gjithë ky projekt është kryetari i bashkisë. Sepse pastaj do të kisha patur edhe dyshimin mas e kam ndikuar unë tek mikpritja e tyre. Absolutisht e vërtetë. Vjen mirë që jam konkluzioni i gjithë mikpritjes që kam në bërë qytetarët. Kështu që do ta afiçoj në vendin më të dukshëm bashkinë time. Zoti kryetar, shumë faleminderit. Vetë unë të falenderoj shumë. Edhe një herë tjetër shpreh kënaqësinë tani time personale që atë që gjeta nëpër familje e gjeta edhe në bashki. Faleminderit. Do një mikpritje absolute, edhe mirëkuptim,
edhe një kryetar siç është model, simpatik edhe sportiv. Ju uroj suksese. Gjithmirat, shumë faleminderit. Mirë, suksese edhe ju në projektin. Shumë faleminderit. Pra, ky është momenti i fundit, siç e pat dhe vetë, edhe ne jemi shumë të kënaqur që ta mbyllim këtu me një çmim të artë, emisionin 3x23 dhe të shikohemi me juve shikues të Vision Plusit në emisionin e ardhshëm në një qytet tjetër. Gjithmirat, miropafshim. Daloa më plak, daloa! Sa mikë pipës janë dhe gjanë? Nej, në mikë pritë në gullë. Jo. Me taksi goma, vani bicikle dhe rrugën ma. Në tjetër qytet, portën troka. Sitnia! Ti nuk e pre. Nuk është pesh pleze kjo janë, nuk është shmik pritës. E terë, fare.